Ujori është një nga shenjat më të veçanta të horoskopit, një kombinim i jashtëzakonshëm unikash dhe bindësish që nuk kërkon simpati për admirim. Një tipar që e dallon menjëherë është aftësia e tij për të mbyllur mendjen ndaj zërave dhe ndikimeve të jashtme, duke vepruar vetëm sipas vullnetit të tij. Ky nivel i lirisë shpirtërore i lejon të ruajë autenticitetin pavarësisht presionit social. Një tjetër cilësi e spikatur është injorimi i rregullave konvencionale. Ujori nuk ndjek rrugët tradicionale të jetës, të punës apo shoqërisë. Ai krijon rrugën e vet, duke menduar lirshëm dhe vepruar pa kufizime. Fjalët e tij pasqyrojnë të njëjtën qartësi. Ai thotë të vërtetën pa turp, edhe nëse provokon apo sfidon të tjerët. Gjithashtu Ujori ka aftësinë të përcaktojë veten më mirë se çdo shenjë tjetër. Zgjedhjet dhe veprimet e tij janë unike, shpesh ekstreme, por gjithmonë në përputhje me thelbin e tij të brendshëm. Popullariteti nuk e shqetëson. E vetmja gjë që ka rëndësi është të jetojë sipas ligjit të vet. Kjo forcë e brendshme e tyre, qartësia shpirtërore, e bën atë një shenjë unike dhe me ndikim që frymëzon pa pasur nevojë të imponojë veten. Po ti, njeh ndonjë ujor të tillë? Lini komentin tuaj poshtë videos. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.